Pas një periudhe të gjatë thatësire, vendi është përfshirë nga reshje në formë stuhie rrebeshe, të cilat rrezikojnë edhe përmbytje në disa qytete të vendit. Ky paralajmërim është dhënë edhe nga sinoptikanët, ndërsa kryetari i bashkisë së Lezhës dhe Tropojës bëjnë thirrje qytetarëve që të kenë kujdes. Në Tropoj janë shkaktuar dëme të shumta nga shiu i pandërprerë në disa zona. Në fshatin Vlad të Tropojës situata është e përkeqësuar që në orët e para të mëngjesit aty ndodhen stafi i bashkisë së Tropojës ku po monitorojnë situatën për të parandaluar ndonjë fatkeqësi të mundshme. Në fshatin Fush Lumi, 7 familje janë të bllokuara nga sasia e madhe e reshjeve dhe ujë grumbulluar. Nga bashkia Tropoj janë angazhuar të gjithë strukturat përgjegjëse. Ndërkohë, era e fortë dhe deti me fuqi deri në 8 ballë ka bërë që të pezullohet lundrimin nga kapiteneria e Vlorës për mjetet e peshkimit dhe mjetet e vogla lundruese. Sa kaq për shkak të rëshqitjes së dherave është dëmtuar linja rrjetit të tensionit të mesëm në Fjerz. Moti i keq me shi dhe erë të fortë që ka përfshirë edhe zonën e Lezhës prej mbrëmjes së kaluar ka bllokuar punën në portin e Shëngjinit. Kapiteneria e portit ka pezulluar lundrimin detar për peshkarexhat. Mjetet lundruese janë ankoruar në port dhe nuk do të lejohet lundrimi deri në një urdhër të dytë. Shpejtësia e erës në det të hapur është 10 metër për sekondë, si dhe dallgët e detit kanë shkuar deri në 4-5 ballë me drejtim jug-perëndim. Nga moti i keq deri më tani nuk janë raportuar problematika në territorin e qarkut të Lezhës, ndërsa autoritetet janë vënë në gatishmëri për t'i paraprirë çdo situatë që mund të krijohet. Situata e motit të keq ka prekur edhe zonën e fusharrëzit. Rrugët janë të pakalueshme për në Fjerz, Blerim dhe i Ballë për shkak të rrëshqitjes së dherave. Normalsinë e madhe është bllokuar aksi Tamar Vukël dhe rruga për në Vermosh nga rrëshqitja e dherave.